Zbulimet e fundit nga hetimet e SPAK-ut për tenderat në Agjencinë Kombëtare të Shoqërisë së Informacionit kanë ngritur alarmin për sigurinë kombëtare, sipas kryedemokratit Sali Berisha. Në një konferencë për media, Berisha deklaroi se të dhënat e shqiptarëve mund të jenë tani në duart e grupeve kriminale. Siguria kombëtare e Shqipërisë është siguri kombëtare në sistemin e Aleancës Atlantikut të Veriut. Të gjitha të dhënat janë eksportuar nga të gjithë sistemet e IT-së në Shqipëri, nga famëziu Ermal Beqiri, Ergys Agasi, Mirlinda Karçanaj. Kjo përbën ngjarjen më të rëndë në rrafshin e sigurisë kombëtare dhe të historisë së shtetit shqiptar. Sot, kartelet e drogës, armiqtë e Shqipërisë, që i kontrollojnë, që punojnë me to, disponojnë çdo të dhënë. Berisha theksoi se një ministër nuk mund të përfshihet në korrupsion pa dijeninë dhe urdhrin e kryeministrit Edi Rama, për të cilën kërkoi dorëheqje të menjëhershme. Lubia ka qenë thjesht një shërbëtore e tij, ka vjedh, ka vjedh, nuk themi s'ka vjedh, po ka zbatuar urdhrat e tij ama. Janë urdhrat, janë aty, janë të gjitha në dosje urdhrat e Edi Ramës. Kryedemokrati njoftoi gjithashtu se këto abuzime janë arsye të forta për të protestuar në 22 dhjetor dhe bëri të ditur se vendimi për organizimin e protestës u mor gjatë një takimi të zhvilluar këtë të premte me aleatët e PD-së. Por revolta, ka revolta paqësore, të cilat kanë oscilacionet e tyre. Takimi me partitë aleate erdhi vetëm disa ditë para protestës, ku Berisha kërkoi koordinim dhe mobilizim maksimal të strukturave të opozitës. Ai theksoi se kjo do të jetë një protestë që nuk do të ndalet deri në dorëheqjen dhe rrëzimin e qeverisë Rama.